s'lëm Po pranvera e kishte vjen, edhe pra zonja duhet t'i respektojmë. Vetëm kisha me thonë për arsye se po thot Drenori bojmë analiza të njanshme, çka nuk qëndra, nuk është e vërtet. Drenar, unë as jam asamblejs si kur te, i vetëvendosjes që ke marrë vota dhe e zgjedh me votat e tyne, e cili është normale, me ja mbajt krahin edhe me fol mirë për ta. Unë jam në sektorin privat, nuk kam Ti ke fare qenë në lidhje. listë me Aleancë, Kom edhe qenë, për Aleancën dëgja. qarë me ta afru një menin, po lese ti Deli bile që- bilone me vetëvendosjen jam shumë ma larg në krahasim me ideologji me shumë sene. Se ne kam iniciativë qytetare atje. Iniciativa Po, dhe- qytetare vetëvendosja. Në rregull është edhe me çdo respekt. Me çdo respekt. Aleancën e respektoj si çdo parti tjetër. Edhe vetëvendosjen kur ka bo punë të mira, kur nuk i Sa ka kemi bo punë thonë. mira vetëvendosja Po me natyrisht që ka bo. Kur, bre, Kush ka pra, thonë, ne jemi real, nuk mundemi marrë për me thonë. thonë. Kur kur si ke thonë? I natyrisht për Kur veriun si ke kemi thonë? thonë gjithmonë, unë nuk e di çka i ka thonë. Drenor, Drenor, je duke, Jo, ti, Drenor, ja, je ja, duke, ja, je duke lutem. shfaqje pa drejt me zonën Pranverë, Po- se pra, zonja Pranverë në shumë momente ka ditur, thotë ky është një veprim i duhur. Absolutisht. Po Drenori po don mi dhon këtë konotacion tjetër. Deri më tani e kemi pas zonjën Osmani, që ka qenë, domethënë, në.